Kryeministri i Kosovës Albin Kurti hezitoi të vendoste një notë raporteve të tij me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ai theksoi se në projektet zhvillimore kanë një vizion të përbashkët, teksa përmendi disa prej tyre. Ndërsa ndarja sipas tij ka qenë për Ballkanin e hapur. Unë besoj që dallimi i cili më së shumti është shpërdorur është ai rreth Ballkanit të hapur, duke u përpjekur që atë dallim që e kemi për çështjen e Ballkanit të hapur ta vendosim në çdo çështje e në çdo temë në mënyrë të padrejtë. Kurti deklaroi se edhe me ndërkombëtarët ndan ide të njëjta, por vendimet që merren i përkasin Kosovës. Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me NATO-n, me Perëndimin Demokratik në përgjithësi, ne ndajmë në mënyrë të plot vlera të përbashkëta, por gjithashtu edhe interesa e qëllimet e njëjta. Por në Republikën tonë të Kosovës, natyrisht që jemi qeveri demokratike e një shteti të pavarur dhe duhet të marrim vetë vendime për vetën tonë. Kjo mund të duket nga pak e çuditshme tek disa njerëz që na krahasojnë me qeveritë më hershme, mirë po kjo është gjëja më normale për një republik demokratike e të pavarur si puna e Kosovës tonë të dashur. Sa i përket akuzave të kundërshtarëve të tij politik se është anti-amerikan, shefi i ekzekutivit të Kosovës i cilësoi ato të pa baza, ndërsa tha se SBA mbetet miku më i madh i vendit të tij.